بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين اللهم اجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين Lavdrimet dhe falenderimet i takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë, ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Lavdrimet i takojnë vetëm Allahut, i cili na e mundsoi që të jemi në bashkinë islame, po ashtu falëndërimi i takon Allahu Gjeleshanuhu që na mundsoi të jemi edhe këtë javë, ashtu që kërkojmë për Allahu Gjeleshanuhu ndihmë dhe përkrahje nga krijuesi absolut. Të nderuar dhe shumë të respektuar të pranishëm, lejoni edhe t'i përshëndes edhe ata të cilët në ndjekin e përmjet rrjeteve sociale me një përshëndetje të ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatia, Allahu Gjeleshanu qoftë mbi ne dhe mbi ju. Të nderuar të pranishëm, i keni pa se në lajmërimet e mia ose në profilin tim i keni pa që flasim sot një temë që me të vërtet është edhe që kemi nevojë, sidomos për një cilësi që nuk duhet ta anashkalojë besimtarin. Një cilësi që kohët e fundit e kimi hundu. Ajo është çfarë është optimizmi dhe domethënia e saj. Edhe pse do të mundohem me fika shkurta të jem pak më i kapshëm për ju edhe për ata që na ndjekin, fjala optimizëm edhe në gjuhën shqipe është me definicion, por dhe të marrë diçka nga ajo folja e gjuhës arabe se si ata e trajtojnë domethënien e optimizmit, dhe shkojnë atë gjuhësor në aspektin gjuhësor, po ashtu optimizmi në aspektin përmbajtësor. Më thoni kimi di në tituj, por nuk dhe zgjerohem shumë. Dhe t'i ceki vetëm disa gjëra që ta shohim ne se a jemi në këtë cilësi apo si duhet ne të jemi optimist gjatë jetës, gjatë ditës. Kjo shumë e rëndësi, edhe ku fjala optimizëm në gjuhën arabe i thynë e tefaul. E tefaul është bukfalisht përkthehet në gjuhën shqipe optimizëm. Rrjedh prej foljes tefaele. Nëse marim këtë formë të spjegojmë, dhe të shikni se
arabishtja është shumë interesant edhe shumë një gjuhë e zgjeruar është. Te fa ele e ka kuptimin është bërë optimist. Një fjale e vogël, shqip një shfarë do me thënë një jepë, të thote se në gjuhën shqipe. Po ashtu, arabët e përdorin edhe këtë fjallën te fa elë tu bihi. U bëra optimist për shkak të ti. Më dhe një fjallë, në shqipë sa e zjeruar është në gjuhën, për shemë në gjuhën shqipë. U bëra optimist për shkak të ti. Nëse i marim këto, edhe dëshojmë se në përfundimin e kësaj fjales optimizëm është edhe pak më i zgjeruar. Jo fjala optimizëm gjuhësor është shumë afër edhe fjales shpres. Të ne që e përdoret shpres ose që i thymë në gjuhën ton umut. Umut kina. E kjo shpres është për afërsisht në këtë optimizmin e kësaj se e kini pa njerëzit që përdorin dhe thote se për t'i dhën njeriu dhe thote se qka shpres është edhe optimizmi adhe. Mirë po në gjuhësor optimizmi është mund t'jetë me fjalë ose mund të jetë edhe me veprim që e gëzon njeriu, i jep përgëzim njeriu. Kur njeriu e bën këtë një përgëzim, jep një lajm ose një punë, një vepër që e bën, aty njeriu i jep shpresë, i jep optimizëm aty njeriu. Më një herë, kur njeriu e keni pa çdo njeriu për shembull mundohet që të kultivojë të njerëzit çka? Optimizëm. Ose t'jape shpresë. Mirë po kjo shpresa për shembull vetëm kur përdoret te njeriu e keni pa edhe folet te ne s'ka shpresë ti atij njeriu. Çka kuptojmë ne me atë njeriu për shembull që thotë se s'ka shpresë? Nuk mund të presish diçka të mira për atij njeriu. A kur i thuash për shembull se ka shpresë tek njeriu, ky i jep njeriu të pak një entuziazm, se në entuziazmi është afër optimizmit atëj. Pse? Njeriu gëzohet. Njeriu në këtë kohë për të gëzu, shumë i duhet të punoje. Mor, ne me ndojmë për shumë se optimizmi mund në veje vetëm nga dhe të ti. Mund veje. A më në shira. Pa i dhëmë taj njeriu për shumë shpresë, nuk i japish vullnet njeriu, te atër njeriu nuk e lësh që i ajtë kjesë një optimizëm gjatë ditës. Mirë po, te optimizmi që e përkufizoj në gjuhën, në aspektin gjuhësor, ose përmbajtësor, ka një kuptim për afërsisht edhe atë i është. E njëjta që përkufizohet, thot, njeriu optimist është një individ që pret që të arrije të një gjë e mirë. Për të arrit të një gjë e mirë. Njeriu dhe thotë se shka kuptër piksaj, se njeriu kënaqet me atë aktuale që e ka. Njeriu kënaqet me atë aktuale që e ka. Ose njeriu për shembull që mendon të arrije në optimizëm pare se thash po prapë përsëri do të përsëri se që aty është ajo përmbajtësorja e kësaj gjuhës optimizmi që i thujmë të ne. Këtë optimizëm a e kanë pasën edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a e kanë pasë edhe para islamit. Shumë interesant ishte.
para islamit apo në kohën e xhahiliet lëkit, për shembull ignorancës që i thymi ne, e kanë përdorë edhe atë optimizmin. Por si janë optimizuar ose pesimizuar para islamit njerëzit? Kjo është shumë interesant. Edhe të ne i përdorin disa gjëra, ose që i thynë të ne disa pokushe. Bestitni që i thynë njën Shqipe, bestitni të ne alar jenë akonë. Biro, si ishte optimizmi, ose si janë optimizuar Arapët për shembull para islam? Kanë pas disë di elemente kryesore. Njëra për atyre është, thotë, anëshin çdo herë, nga do anoje shpenza, shpendi, dhe më thonë zogë. E kanë marë zogun, kjo interesantër, e kanë marë zogun, edhe e kanë lorë të lirë, cilën anë e ka marë zogun, nëse e ka marë anën e djathë, janë kanën të optimizuar, dhe më thonë ai popull, ose ai njeriu, është optimizuar, edhe nëse e ka pas udhtimin që të fillojët që të bëjë një udhtim, nëse zogu ka marë anën e djathë, a i ka marë udhtimin edhe ka shku. Nëse zogu e ka marë anën e kundër, ka shku në anën e majtë, të të tërë nuk kanë marë rrugur edhe janë bëhë pesimizim. E arrova parës që thash për shimu se e kundër të optimizmit është pesimizim. Ose si të në të ne, ters gjithë thote, është anë e kundër e atyre. Kër merë njeri u ters, dhe thote se e merë anën e kundër të optimizmi, pesimizmi. Ju e vetë mund se i një pak matri, e dini se pesimizmi e shkatron njeri. Ska vëllet jetë, nuk ka armëri, me ndonë për shemë se ki njëri ose gjaniri ose në këtë kohën ne bashkohore që jetëm ne, shumë pak kemi njerëz me optimizëm. Që ka gjallëri në trupin e vetë. Ma shumë anon nga pesimizmi. Ajo anë ekonomike nuk bisedohet, se si të sandi për shemull kër e shef vit vitin se ekonomikisht është i dobet, nuk ka shprejes e qarë vinë në derës. Pesimizmi është në këtë kohë aktuale. Që ne nuk i apim gajret vit-vitin, nuk i apim shprez vit-vitin. Mendojmë se gjdo gjo mund të arish ka dalës. E në këtë loj njërës ka për shemën, unë e thotë si të punoj, e ne të veproj. Mirë. Pa që të dvaj optimizmi. Ndodhën dhe njëherë. Ndodhëm dhe njerë e kundër ta. Amë në këtë kohë ne i shif një njerëzit ndoshta me sy i hecën, amë në mbrenci ka një ngushlim, një shtipje shpirtrore ka. I shif një dhe vetë. Të nga vitë. Anga ajo që njeri ju synon, që të moshe qëlimi kryesore, nëse njeri ju synon, ose qëllimin e ka të pastër, të rije diçka me gjëra të mira, ki njeri u dhe të bëndë optimist. Nëse synon, që të veproje me pun të këqia, edhe qka vind të ajo që është pesimizmi që e thash pak më përpare. Por sot, kemi njerës, për fatë keqë dhe e themi, kemi njerës optimizohet me veprimi negativ që e mërë. Ose optimizohet njeriu me veprat e këqia, me harome, o shumë i kënaqë. Që kësë ka qenë këtë të kurit të isma. Edhe të njërës që kanë qenë në islam, si duke. Kini vërej, me haron, krenohet para qopu të vetë. Ka bon një haron? Edhe shumë me optimizëm, ba dhe fletë atë haromi që e ka bonë.
bine, bine, nëse e shifni edhe dikush krenohet, me atë negativitetin, ose lavdrohet me atë negativitetin. Pse? Nuk është i pasër të njeri. Edhe nëse e ka këtë qëllim këtë njeri ju, majnë me, optimizmin haron është shumë i shkurt. Optimizmi është shumë i shkurt. Mirë po, ki si të rështjet pre asaj që mendon se on është optimist, dhe bëhet një pesimist shumë madhe dhe i ramë. Në ramë ka shkoha. Ti bësh zullon vlau. Ti bësh padrëci vlau tëmë. Pa marë parasysh. Ne në folim fe, se ne në fe, kitë jemi vlezë. Aman, ti bësh vlau. Ti bësh koshis. Ti bësh padrëci në anës. Ti bësh padrëci në pa. Ti bësh padrëci fare fisi. Këto, se dhja mund optimizohet këtë njëri. Ndoshta për momentin mund. Mirë po nuk është afat gjatë. Shumë afat shkurt. Njëri ju i apish borç. I apish borç. E ti ishë njëri ju se me vërtet. Do t'i këthije po. Se s'tash besimi ka vërtet. Ja, të është dali shfajtuar pëse e të nga. Të i marë shimbull që të kuptojnë. Ki i merë panët, edhe qka, krenohet, kur vëjnë i përshimbull të lipe, përshimbull i gjimë dë fraza, dë fraza, dë fjaj. A të mune gjendë të veç të marë i shborqë? Njeri u e lipën. Mune e mora një shimbull, nuk është edhe të pëtë borgjë. Se edhe nuk është e rasti që e marrë të borgjën. Se shumë dëgjim njerës që i kam dimu njeri ju, se të jenë temat veçanta. Të jenë temat veçanta që duhet trajtohen. Mirë po unë të optimizmi dhe njeri, se nuk duhet tëllë prej asaj. Ai optimizm për shkëmu që ki i ka marrë paret e ka kryi nevojën që ka pasën, ki qka? Kri puna. E sos e kri, e krive punën. Nuk dohë pak shnesh edhe tjatë i shborqën. Jo, këtë kur dhvaj e tjarimi ki, ki ala nërvozohet ose i në pelinatje nuk ja apshem. E kemë koshin. Nuk në cilësi në majhë. Gjdoher ta kemi parasysh ja, tjemi optimizëm në gjëra që janë pozitiv. Po e kundër të, mos të jemi edhe pesimisti. Se pesimizmi si dobësi shpirtërore negativitet. Po çdo herë ta mbushim logjikën tonë, ose ta mbushim çka zemrën tonë me optimizm. Duhet me marrë çdo kush atë iniciativë. Gjartimës. Mirë po, unë edhe flasë edhe kësho, si mbash, si e shofë situatë, se për qatë edhe e kumbon këtë, se njërzit, mendoj se nëse flinë shumë gjarë, dhe gjarë ditës dhe ti më optimisë. Nëse flinë shumë gjarë, se jemi në kohën me dëvërtet që e dhëmë shumë gjumë. Kjo është negativ. është shumë negativ. Nuk të optimizëm. A e ke vërrit ndë njëherë kur ke fletë gjatë shumë. Mendoj se ke fletë shumë atë anën e kundër të sje i lëvizë shumë. Nuk ke guzim të lëvizish. Më të për dëmbeli i dëvejnë se sa levis shumë tjesësh. Këto va të regoj prej praktikës. Gjati jetës, gjatë ditës, sa ma pak të flesh, ma i freskët, edhe ma optimist dhe tjesë gjatë ditës. Këtë
mundta praktiko një vetë. E në ta shifni, a ma shumë i gjallë, ma shumë i lëvizshëm, je kur fle pak, a kur fle shumë, je ma gjallë. Për herë, shdo herë, dhe thote se ta minë për basë, optimizmi, me etikën, me moralin islam. Kjo t'je kurajën dhe vetën tënde, t'je gjallërin pak më tërë. Pse? Ju kritë e kini dëgju haditin e këna lërën së në marë. Qëfar hadit? Shomi shku? Shomi gjëve? Në kuptim, i shku, ama shomi gjëve është. Pejgamberi alayhi salatu wassalam bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Sot jam i dërguar për t'u plotësuar juën çka normat e morali. Ka ardhur pejgamberi që neve të përsosë morali. A është morali të fleje shumë gjatë. Sashtë. E pa atërës, a duhet e ne, qëkëm nga ajo, t'i marim bazat, kuranore, edhe t'i marim bazat e hadithit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Do qipni shtej disa argumente, po shumë, si e trajton për nga merit alaihi sallallahu alaihi wasallam. Edhe nëse u përkujtohet ku thash se para islamit, njërës diçka kanë bo, e kanë marë zogën e ne e kanë shumë. Dhe po, elementin e ditë nuk e thash. Elementin e ditë se kanë zonë zogë, qka kanë bo? Në kohën e ignorancës që e gjithë. Kanë marën, i kanë shkrut guralecët. Njënën kanë shkrut e mirë, tjetëra guralecët kanë shkrut e keqë. Edhe short, i kanë gjitë, kush dhe marë? Ai që e ka marë guralecin, e ka pa e birë, ka vazhde vërë. Ai që e ka marë guralecin, ma shti i keqë, s'ka vazhde vërë. Këta elemente, a janë njësë? Ja. A mund bazohet besimtari në zogun cilin anë dhe marë? A mund bazohet muslimani ta merë për shemull gura leci, calat dhe di bere, që ashtot dhe të vazhdoj i jetër? Ja, të e në patë, të e në besëni, se filova, jenë e lashë për shatë. Mirë po, këtë kemi një shemull bukur, një Ibni Abbas. Ibni Abbas e dini se ka konë, agje i pengamerit të alejës. I kërme, ka konë në shok i pengamerit, Allah e më shëpër, do të ishim bashkëme me Ibni Abbas. Po, kalon një zokë duke klifë, duke bon zanë. A i njeri ju thot, që ishim afrëmi, o dhjurë, u ngrit njën i tha, e tha, u bo e mira. Ibni Abbas e vëriti të njeri. I tha, ati njerës, zonë, këtë klithë, nuk të thote se e sirën të mirë, sepse prej zogut nuk mund të vije diçka e mirë, por asë nuk mund të vije e keqëja. Shumë qërë nga të kjo bestitni është, ama një një abazi va të regoja ti në njerëzve prej zogut, mos prejtë një diçka. Së mund të bëjët i shka prizohu, e merë onën e djatë, unë e vazhdoj rrugën e optimizmi. E shkoj onën e majtë, unë dhe marë rrugën e pesimizmi. Ja. Qëtë që ka ndodhë në atërë, Lubejdi ka konë një ishë, një poetë shumë i madhë, në kohën e pengalerit a lehi sëllatu e sëllam, aje përshkru se poetët e dishtë i marri këtë bestytni, mirë për e ka bo me islam. Që përsa përpër.
ka morën për Zotin. Nuk miren, shef sa bukur e ka bërë poezin. Nuk miren as guraleca që i hudhish, as zogun të marrë i shanon, por miret Allahu i cili gjithë shka ka përcaktuar. Mundi shteti hikish caktimit Allahu Gjeleshan. Nuk mund të me zogun të argjish atë optimizmi vëse pesimizmi. Së mundet. Ato i kanë po atërës që ashtu kanë pas dhe thote se mentalitetin që të vazhdojnë ashtu. Në për të mirë ta. Në asaj është. Me pistitni, po shimu, edhe të ne për pare, po shimu, kanë bojë ujë në anën e gjatë, dikush ujë në anën e majtë. Në më thonë, kësë gjënë e shka pasën edhe të ne, në po s'ka të ati në po gjënë. A mund të cilë e diçka si të shparës, zogu o për duralitës. A më në dhe i dhe tha, shumë po, a i të mashte, për caktimi Allah. Së më të të shishë. Kemi një adit për nga mërë i të lehi salatu se në, në duke të dyrujë se ndërsa të kimi edhe pyti, e diçka, e transmiton e në si dimarik. Shërë dhe kuptimi, si e ka trajtu për nga mërë i a lehi salatu se në më optimizë. Edhe fjalet në optimizm të madhe i ka përshëndet për nga mërë e lejës. Thot, e në Sibri Maliki, thot për nga mërë e lejës salat, ose në më ka të rrë, ka përnë prezent e në Sibri Maliki, në shomi, një asak, një shoki, për nga mërë i shomë, gjithmonë që ka qenë nga. Thot, për nga mërë e lejës salat, ose në me islam, që dëndanjen pak se dhe ta kuptojnë ndryshe, se thëmjet e pejgamberit dhe njëherë vëjnë neve ta kuptojmë si ndarjes. Që që thëmë? Në islam nuk ekzistojnë epidemit. Si në më të të shëtë? E thëmë, mirë po, dënë një komentim tja apish ti, se ekzistojnë epidemit, a patëm ne epidemit. Ha? A mund vajë ndonjë e kurban, mund vajë, më thonë eksistojnë. Mirë po këtu që thot për nga meri Alehi Salat vë Selam, është e kështë, qëllimi kryesori këti fjales se mos ta kuptim nënën negative. Thot, në Islam nuk ka, nuk eksistojnë e këtë një. Pandemi, së në në të njësë. Qëllimi është kryesor, këtë manja, qëllimi është. Nuk mund të dëvije smundja epidemis të ti falenje në Allah. A o me vend, që duhet të kuptojmë? Epidemia, a smundje gjitëse, a dujnë? Smundje gjitëse, a është epidemia? Do të nuk mund t'i ngjite tjetëri, nuk mund t'i ngjite tjetëri falenje në Allah. Normal, shta shkence e kakët dhe ti, ka epidemi, duhet pakës, izolojemi, lërgojemi pak të gjënë, por nuk duhet të nërë shkallim edhe të lërgojmë afor logikës se, pa caktimi, pa determinizmi, e Allahu Gjeleshanu hu nuk mund të dvaja jesu. Qëka të mbashë? Jo se nuk ka epidemi. Por nuk mund të dvej epidemia, pa lejnë Allah. Kjo është bazë e asaj që duhet të kuptim. Ndërsa, që dhe që e vazhdojnë hadithin, kundër tënë, nuk ka, nuk i këzion edhe kundër të asaj. Të thonë, unë e përqejo. Ishmi të te gjishin me pejgamberin në lehin sënat ose në i than, qka është e fjallë a optimizëm? Qka është? Pejgamberin së të rejtë. Ta fjallë a optimizëm është ta thua ishë një fjallë shepse më është. Ta thua ishë një fjallë që është presë dhënës. Qkjo është ajo konkluza për fundimtare e kësaj temës sot ne që folëm, qka?
optimizëm është ta thuash një fjalë që njeriu të jep shpresë më tarë. Edhe ka edhe shumë gjëra tjera, por i ka pëlqyer pejgamberi alayhi salatu wasalam se ka hadithe edhe për prej bukurisë, edhe prej Enesi ibn Malikut prapë për sëri, por pejgamberi i ka preferuar. Edhe kur i kanë dëgjuar fjalë, kur i kanë dëgjuar, oj drejtë, o shpresë dhënës, me pushin ka thjerë dhe mëse njerëzit, për në njerë i ka djeshtë, i ka përshëndet këto fjallet e kukër. E dhe shka ka thonë, ata njerës që e tunë optimizmi dhe e urejnë pesimizmi. Ata janë njerës që e tunë optimizmi, kjo një konkluz e i misirimit, pe hadithele pe në mërë i tali e salatu sëra, edhe në këndë të përfundoj, si thash, ata janë njerës që kanë optimizë, por edhe e ka unurej, e kanë dhe pas dëshirë, atë që është pesimizë. E kjo është ajo pak tema që unë ndohë paka shumë që tua komentoj se ato tretime që i thash për shimë në elementet presore për se cilën duhet bëma dhe të të sektimin dhe mëshan unë dhe të apërëndu dhe kam të shkash Allahu Gjellëshan u shpër dhe të përdurimin që patëm